përshkallëzohet protesta e drejtuesve të linjave të transportit urban në Gjirokastër. Në ditën e tretë të protestës, ata bllokuan rrugën kryesore në hyrje të Gjirokastrës, duke ulur për tokë. Ne më urtun grevë dhe pas saj do bëjmë grevurie. Kërkojmë të drejtat tona. Dhe ka dhënë liçeta pirate. Dhe ashtë që si pirate. Ne më jashtë që si e vjetër. Por ne sot si që shikon tine, po kemi dalë vetë se së në mbronjeri, të shikojmë të blokojmë të gjitha mjetet që kalojnë që hanë kurëzin tonë. Vje Saranda, vje Delvina nga rkonë këtu. Si rregulla je ka Sarand, Tiran, Sarand. Gjatë protestës nuk kanë munguar përplasjet me policinë pasi protestuesit penguan për më shumë se 2 orë. Kalimin e një furgoni me pasagjerë që bënte linjën Gjirokastër-Tiran-Gjirokastër. Do përgjigjeni para ligjit. Po, do përgjigjeni. Po, tamam. Si përgjigjeni. Po, gabon zoti shtet. Shoferët pohojnë se protesta do të vijojë deri në dhënien e zgjidhjes nga Ministria e Transportit, ndërsa shprehen se janë gati edhe të vetë flijohen. Ne do rrim pa fat, pa naziu për vendin ton. Dhe i këtu gjithë lishesat e fshatrave e vend Tiran. Çdo me thënë kjo, se kuptoj fare. Me pasagjer nuk lejohet, ai futet në një karburant atje si kur merë naftë, me pasagjer plot, hap dhe derë merë dhe 10 veta tjerë të Gjirokastër edhe ikën. Se kjo është një konflikt që e ka futu shteti, e ka kryua shteti në dërmjet nesh. Do blokojmë njëri kratë rrugës, do vetë flyojmë se s'kemi qatë bëjmë tjetër. Këtu në ke një javë, këtu të dekur dhe ikim tja, ja të gomat e makinit në shtypër, këtë ja usë lëvisë. Licensimi prej Ministrisë së Transportit i linjave të tjera interurbane po sill konflikte të përditshme mes agjensive, ndërsa aksionerët e prekur thonë se kjo po çon drejt falimentit agjensitë ekzistuese në të gjithë vendin. Situata e krijuar në Gjirokastër ka rënduar jo vetëm agjensitë, por edhe udhëtarët.